Eja në Hit Petrol dhe fito. Bleni derivatën e cilën don nga pikat e Hit Petrol në Kosovë, në vlerë prej 30 euro e më shumë. Super duratat që do të shpëndohen çdo muaj. Samsung TV, iPhone X, tablet Samsung Galaxy, iPhone 8, weekend për 2 persona në Hotel Emerald, VIP voucher 50 dhe 100 euro, e premia kryesore BMW X1. Hip Petrol, energjia ime. Ky emision mundësohet nga Hip Petrol. Shikues të nderuar me mbrëmje, jeni prapë me Mudi Malbosha dhe me emisionin direkt, emision ky që shfoqet në ekranet tuaja çdo të mërkurë dhe të premte nga ora 20. Sonte tema do të jetë Islami dhe shkenca. So munden me bashkëtu dogmat fetore përkatësisht këtë rast Islami dhe shkenca. Një teori shkencore që vazhdon të kundërshtohet nga Islami është teoria e evolucionit, që shpjegon prej ordjen e gjithë kofshve që jetojnë në planetin tonë, por gjithashtu për diversitetin biologjik që ekziston në planetin tonë. Prandaj, për këtë ne do ta fillojmë me teorinë e evolucionit dhe për këtë unë kam të ftuar zotni Trilon Goshi, imam në PEJ, Trilon, mirëmbrëma si mirë dhe mirëse edhe. Dhe so për njëri për publikun ti në Sodiune, i hoxha i vetëm që nuk e kundërshton teorinë e evolucionit. A mund është më na shtime një hem tem, do të të pse hoxalor tjere kundështojnë, nëse s'po kë islami një pjesë modhe, se ta s'po kam numra më dhonë, por në besoj që në për Kosovë s'po kë je i vetmi. Qështë i shpjegon këtë qëndërim? Po filloj me emrin e Zotit, pa që jam shira ti qofë mbi Muhammedin a.s. dhe familjen e ti. Kur jemi, a gudzën me ranë desh feja me shkencen, feja, çka është feja? Feja është fjala e Zotit. Fjala e Zotit, ligji shëriatik. Shkenca çka është? Shkenca është dukurit natyrore, krimtaria e Zotit. Mëhon është vepra e Zotit. Tash si çish ka mundësi fjala e Zotit më ranë dash me veprën e tij. Kjo i bjen që Zoti ka thonë diçka, e ka bërë diçka tjetër. Arsyeja është nosh menja, këtu thotë që shkenca edhe Zoti mon feja e drejt, nuk ka mundësi me kundërshtu njëna tjetëra. Dhe mon feja e vërtet, së s'po flasin të për religionin, për religionet. Unë po flasë për islamin, e, si mas mëni me tem, islami është feja e vërtet. Feja e vërtet, nuk ka shansë me ra ndesh me asë logjikën e shnosh, pa asë shkencen e zbulimet shkencore, asë të rritë shkencore besan dhe ridiko. Kur jemi këtu të zbulimet shkencore, dhana shkencore, du të me, mos me i përzi, tana me i fut një thes, po këtu du të me i do pak, dhonat shkencore janë zbulime shkencore. Unë tash nuk jam shkencëtar, i shkon mirë kur flasim për shkencën me pas këtu edhe një biolog ose një shkencëtar ose një evolucionist që dinë më na sfiku këto edhe në formë shkencore edhe më mirë me argumente. Po besoj që argumentet janë edhe ka misione të tjera edhe ka me siguri ka misione. Gjithmonë. Kur jemi te shkenca, dhonat shkencore janë zbulime shkencore. Do të thonë janë 100% sakta. Për shembull kanë zbuluar shkencëtarët gjithë bota e dinë që toka ka formë sferike, ka shtrrafsht. Tash nëse një fejë në vjenë edhe thëtë toka, globi, është e rrafsht, e shkenca ka zbulu me qindra mija shkencëtare, kanë pa me teleskopa, me, edhe kanë matë sa kilometra, ka sa metra, sa milimetra e kanë matë sa e ka rrëth e rrëth. Nëse vjenë tash një fejë edhe thëtë jo toka është rrafsht, në këtu ose thëjmë ti se ki morë vesh fejë, ose që ki e fejë, ka veç ka ka e kotë. Së përdo më ndërbrej, bë ko shumë njës që alo besojnë që është toka e rrafsht. Edhe është është çudi. Një përqindje kocodit me po, pas kësaj mendimi është shumë çudi. Po janë organizata të ndryshme, Flat Earth Movement i thonë, që në Amerikë besohet se diku 34% e popullatës atje ende beson. Pra Amerikë po flas, mos flas për edhe për vende të tjera, po ka edhe njerëz që e arsyetojnë këto për mes islamit. Unë kisha thonë që po flasim se ka njerëz edhe mas dëshmive të mëlloja. Me besuesat që toka ka formë sferike është ABC-ja shkencës, nuk di dikush që ka erë në shkencë, që ka lezu diçka në shkencë, edhe dyshon këtë pikë, që është ma qarë se sa dilin mes ditës.
Pra ta dyshoja mendoj se është dielli shumë i vogël që sillet rreth tokës të rrafsht, edhe na s'kemi mrri, po këtë është montazh Photoshop ato që fotografitë që bëhen për hapsinës. Kjo është një argument që ne kam dëgjuar dhe kam lexuar. Që kështa, diçka që është e vogël, do të mos sjell rreth atij që është i madh. Po para se me dalë te dhona shkencore, çashtu që shumë e kam mësuar me atë farë studimin tim modest në shkencë, dhona shkencore ndonë tri pjesë, zbulimi shkencore, këtu i meshmi, i logikshmi, nuk dyshon. Ai që i mohon zbulimi shkencore është skizofren, për menim temi. Okay. Zbulimi shkencore me muhu, teori shkencore, si kur teoria evolucionit. Ka një mos pajtim mesin e dietarëve bashkohor, evolucioni është teoria, është fakt. Edhe nëse themi që është teori e faktume. Edhe teoria vetme, e cila spigon, dhe mohon që ka prejardhën e spesjeve, edhe akademit më të mëdha shkencës në këtë botën, që ashtu që shumë të kom pa, edhe dietarët, edhe biologat, edhe shkencëtarët më të mëdha në botë, besojnë që teoria e evolucionit është teoria vetme, bashkohore, që ka arrit me i bo ball fortunave të kohës, edhe domthon argumentet po shkojnë deri te ajo që evolucioni është fakt. Kur jemi këtu te evolucioni, do të mundon në forma ndryshme evolucioni, mikroevolucioni dhe makroevolucioni. Për mikroevolucionin, kjo është zbulim shkencor, është zbulim i prim. Mikroevolucioni flet kur specet mund evoluojnë mëna lloje të tyre. Për shembull, flutrat i ndron ngjyra, panda i ka pas 5 gishta, tash i kanë bë 4. Argumente ndryshme ka domthon lloje mase nuk kemi dyt asnjëri thirrje më fort për evolucionin shumë si teori. Kur, po na po flas edhe nuk jam po na kena marr pa klasën biologji sa për me njoft bozën. Edhe fundja, unë e tham edhe për ata që nuk dinë shumë biologji, se sa kanë lexu këta evolutionary biologists që janë më të thirrën për këtë mohabet, atëherë du të më mbështet në autoritetin që janë njerëz më dishëm. Po ti e din, edhe qytetarët e Kosovës edhe këta që të shohin sonte, e kuptojnë që ka një kundërshti të madhe nga që vjen nga Islami. Po flas Islamin përgjithësi, Islamin njerëzve. Islamin njerëzve, tash po flasim njerëzve të përfaqësojnë religionin. Shumica e hoxhallorëve e kundërshtojnë teorinë e evolucionit, bile ka hoxhallor për tyne që unë i kam dëgju dhe që thojnë që edhe fëmit ku shkojnë në shkolla, në universitete, mjekësi, i thot shkoj e për si provim evolucionin, si long, mi po mos e besë së është prol. Du më kam rëndit që nivel. Ty, ose ty që ka të mërini më të binë ndryshe për tjere, dhe pse ti vetëmi që vazhdojnë me mojtë këtë qëndrim? Na, njerë mas pori hoxhallorët, para dhënave shkencore, nuk ka me thonë unë e pajtoj, ose unë e s'pajtoj. Kush je ti mos me pajtua? Shkenca thotë qështu, ti dasht e pa dasht, nëse është zbulim shkencore, ose teoria mirë argumentume, ti je i obligum edhe si mas Zotit me i besu ato dhëna. Shkenca bazohet në shqis. Nëse ti e mohon shqisen, ti e kem hua dhe fenë. Sepse fenë edhe profetin, qështë besove me onë të shqises. Momentin që ti e kundërshtan dhënat që arrinë për mes shqisat, ti e ke kundërshtu edhe fenë. Tashti, kur jemi këtu të evolucioni, këtu ka tri mendime në lidhje me evolucionin, edhe mesin e besimtarve, musliman. Ne kemi një mendim që thojnë mendimi kreacionistat që Zoti çdo specie ka kriju, domthon vetë vetiu, edhe se cilën lloje ka kriju në formë të veçantë. Këta kreacionistë të parë dhe shumica kreacionistë janë krishterë. Besojnë që këtë dunjaja është kriju për 6000 vjetë, fosilet të dhëna shkencore sa të thojnë këtë kundërtën. Besojnë që këto për 24 orë një ditë i ka, për 6 ditë është kriju njeri. Thonë që Zotë e ka kriju çdo loj, dhe më honë vetë vetiu, edhe nuk ka avullu loj për i lojit. Këta janë kreacionistat, mendimi tyne, kanë pru njësë argumente, mirë po argumentet e tyne në shkencë nuk kanë bazë. Thosë krishterë. Shumë isa për tynë janë katolikë, krishterë. Edhe hebrejt. Po, ka për tynë, edhe hebrejt, ka edhe musliman. Edhe musliman ka, vështë të qartësojmë se... Grupi i dytë e besojnë evolucionin e specie, dhe thonë që origjina atyne ishte e përbashkët. Prej të cilës kanë evolu pastaj llojet e tjera ekzistuese. Mirë pa mendojmë këta grupi i dytë që këtë kjo proces ka, është odheqë vetë vetë ju. Rasisht është bëhë, dhe më thonë, edhe nuk ka nevoj për praninë e një zoti, ose një forcë mbi natyrore, edhe ligjet e natyre si mas këtyne,
janë të mjaftueshme për mi udhëheq këto procese, me udhëheq ligjin e evolucionit. Këta evolucionistë quhet, unë i quaj, edhe çashtoj i quhet edhe në shkencën moderne, evolucionistët ateist. Evolucioni ateist. Unë mendoj se edhe kreacionizmi, edhe evolucioni ateist janë dy teori të pa baza edhe të pa argumentume. Ekzistojnë edhe pozicione tjera. Kemi edhe mendimin se Zoti ka kriju krejt krijesat për evolucionit, për pas njerin. Njerin e ka kriju domosdoshmë që kanë formë veçantë. Këti mendimi janë, për shembull, ka dietar bashkëkohor musliman që e kanë këtë mendim për tyne, Zaglul Nexhari, është një dietar në Jordani atje ku jam kënduar, ne kemi konstituuar magistraturën. Ky mendon që njeriu vetë njeriu nuk ka evoluar krejt krijesat tjera, kanë evoluar. Vetë njeriu është në formë të shkaktuar. Është kot kontradikt kjo, sepse njeriu edhe krijesat e tjera kanë shumë sene të përbashkëta. Nëse thonë ti njeriu s'ka evoluar këtu krejt krijesat tjera kanë evoluar, është një lidhje që i ka udhëheqë këtu njeriu, jo, kjo është shumë e papranueshme. Domethënë ti se pranon ata. Zaglul Nexhari ka pranuar këtë, Yusuf Kardavi dhe një dietar Yasir Qadhi. Yasir Qadhi janë kon ta tre dietar që kanë pranuar. Unë as nuk jam me kreacionistat, as me ateistat evolucionin ateist. Unë jam me evolucionin teist. Po, çe beson se ka një shkak. Ky evolucioni i drejtuar prej Zotit. Unë besoj që ky drejtimi që unë kam zgjedhë me pasu e bashkon shkencën me logjikën e shnosh. I prandan dhonat shkencore, një nënon, shkenca ka arritë që ashtu krejt dhonat shkencore, evolucioni biologjike, genetika, bashkohore, krejt qojnë dereqë aty që evolucioni është shumë teori, shumë mirë faktume dhe zorasht me dalë gabim. Mësë themi që është e pamundshme, zorasht me dalë gabim. Tashti, kjo evolucioni teistik besën që, dhe më honë, procesi i evolucionit është nisë prej dikujt. Është nisë prej dikujt, nuk është bë se ka nisë Zoti. Nuk është bë, domthonë nuk e ka seleksionuar domthonë nëna natyrë, e as rasia. Edhin po, është një Zot i cili ka kriju gjanat edhe ka seleksionuar në formë hinore këto gjana. Evolucioni që ta jap ta vendicitim të shkurt, për shembull qendra kombëtore për arsim shkencor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka pasur shumë deklarat për shkak se ko kontradikte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në numër i madh qytetarëve atje nuk janë kreacionista, që besojnë se Zoti ka kriju njerin në formën që është sot dhe nuk ka evolu. Edhe deklaratën e ty në thotë, shkenca e evolucionit nuk bën pretendime në pohimin apo mohimin e Zotit. Njëjtë, sikur që nuk bëjnë edhe teori tjera si teoria gravitetit, teoria strukturës atomike, apo teoria për pllokat tektonike. Sigur graviteti, teoria e evolucionit është kompatibile me teizmin, ateizmin, agnosticizmin. Që ti mendoj se bespajt në këto. A mund dhe dikush me pranua evolucionit si shpjegim me më bendës, më determinus për diversitetin biologik dhe gjithashtu me pranua se Zoti funksionon përmes evolucionit, shumë besimtore bëjnë këtë. Që mendoj për lidhët e ti, se më shumë konë edhe besimtore. Po. Edhe me burë teori, se teoria e evolucionit nuk thot kush e ka nisë, veç të se na jemi zhvillu si pasoj e një evolucioni miliarda vjetësh. Për drejsa muslimant, ti ashtën muslimant që evolucionin kozmik, ata pranojnë muslimant që krejt kozmosi ka evolu për një pike, me vëllim zero. Jo, muslimant se pranojnë. Edhe muslimant e pranojnë Big Bang-un. Për drejsa ata pranojnë evolucionin kozmik që krejt materje ka evolu për një pike, pse se pranojnë evolucionin biologjik që thonë krejt gjallësat e gjalla kanë evoluar për një qelizë, ai qelizë tani ka shkuar, është bërë dy qeliza, tre qeliza, organizmat që qelizore kanë shkuar dhe janë bërë qelizore, jeta ka filluar prej detit, a? Ka besojnë pak ndryshe se Zoti ka kriju tokën, pastaj e ka formuar njerin, e ka bërë gruën, i ka bërë krejt pas the kofsh që e ajo çka është me rëndësi me përmendur. Kjo është bindja e shumicës muslimanëve. Pse ti pse ti e xhallosh se pranojnë ta? Po këtu ka shumë faktor që xhallarët e tjerë nuk e pranojnë. E para është që nuk kanë shumë prej xhallarëve nuk dinë shkencë. Ose domethënë klas nivelin në shkollën e mesme ose në fakultet nuk kanë mësuar shkencë. Unë mendoj që këto gjëra ish duhet mësuar edhe në medrese, edhe në fakultetin e studimeve islame. Se muslimani i mirë duhet me kanë shkencëtar i mirë, edhe biolog i mirë. Unë shumë ne kemi mësuar tani evolucionin. A keni pas si lëng kur në shkollë? Evolucionin në Jordani, unë kam kryer atje fakultetin, edhe kam pas drejtimin e veçantë, mirë po nëse ekziston edhe në Arabi Saudite mësohet evolucionin me sa din disa shkolla. Jo se lëng ekziston. Domthonë ekziston si lëng. Që vijnë për Arabi Saudite, ata thonë se nuk e mohojnë domthonë teorinë e evolucionit. Shumica aty ne. Mos më tham kejt, se e mohojnë se nuk domthonë drejtimi i tyre nuk është shkencor. Domthonë nuk kanë bazë të mirë fillt në shkencë.
për këtë arsye ata edhe mohojnë. Ajo që dashëm përpendëm mos na ikë dimal, besimi në një mekanizëm evolucionar për shfaqjen e specieve nuk e mohon identitetin e Zotit. Evolucioni nuk e mohon Zotin sepse gjallësat dhe mbar bota evoluojnë bazë ligjeve të caktuara. Unë thash se pohon veçanë në kompjuter për arsye shkencore në Amerikë, ose se pohon ose mohon. Po, se kjo është tani filozofike. Filozofia thotë këtë që çdo lezh ka nevojë për një shkaktar, një motor që e vënë funksion, edhe ka nevojë për një mbikëqyrës që e mbikëqyrë, edhe ka një nevojë për një ditur që i përzjedh mutacionet edhe parimin e probabilitetit. Tashti, a thua valë, mekanizmi i përzjedhës natyror është mekanizm inteligent vetë qështu, është ajo inteligent që i përzjedh mutacionet edhe i krijon krijesat. Unë e mendoj që shkenca këtu thotë, nuk është i rastishëm, edhe shkenca. Pse? Se parimet shkencore, nëse shkojnë, studiojnë pak shkencën, reakcione kimike, mutacione, nuk kanë mundësi të ndodhin vetvetiu. Ligjet nuk funksionojnë vetvetiu, dukurit nuk shfaqen vetvetiu. Fizika thotë nuk shfaqen vetvetiu. Qysh ka nevojë, mund gjithçysh ka nevojë për një operator. Edhe kështu na mëson edhe fizika kuantike, lemo mund shkenca. Shkenca vazhdimisht i gjermon shkaqet. Edhe atë tani vim ta e shkaku i parë i cili shka, i ka shkaktuar çdo gjë, shembulli i kësaj sikur shembulli i trenit. Po. First cause argument. A. Argumenti i shkaktorit po. Është, nëse këto A ban regjist lutna, që, ku e kemi këto? Së prafërsisht ti shkjo shpjegimi, do më thonë, anë kozë kozë shkaktore i pashkaktum, që e bjen pejtë Thomas Aquinas, shekullit 13 është i pori që e bjen, këtë argument. Thomas Aquinas e ka morë pej muslimant, ju konë të parë, Aristoteli konë i pori që njihet. Po, Aristoteli, ju në shpjegimi detajus që e bjen Thomas Aquinas, po s'ko rëndësi. Do më thonë, evolucioni, të shkaktori, do më thonë një specjet në tuk, janë zhvillu diversiteti biologjik, vjen si pasu e evolucionit, mirë po, ti jashtën një shkaktor të pashkaktum, që e lidhë me Zotin, thu, a i ka shkaktu... Për mes logikës po, edhe arsyes. Po, për ndryshe, të evolucioni, ti nuk... Evolucioni, asë nuk e bëhan, asë nuk e bëhan. Evolucioni, po, vishë nga ka të zënë... Qysh jena zhvillu në asë specje? Ka kanë rrjedhë. Po, se po anë asë monë. Qaj, ja. Ato se smonët, aja nuk mjedhë me Zotin, vishë mjedhë me zhvillim. Po, ti thu, kush e ka shkaktu fillimisht? Bakterin e por, ti thu... Kjo është tani filozofi. Po, tani hen filozofi, të shpjegu... Kjo bakterin e por, po, kush është ai që i mbikëqyrë qëto ligje? Ligje, ata atë esë që i thojnë për shkakun që... E eksistencën e specjeve, do më bakterit e porat që kanë fillu që... Ligje evolucionit, kush është ai që ka ligjvend këtë ligjin? Po. Se çdo ligj duhet me pas ligjvendësin. Për sa ligjet e fizikës, ligjet që na i kemë zbuluar që udhëheqin materin, e pyetja është ligji i evolucionit. Atëherë logjikisht ka nevojë për një ligjvendës. Kena me ligji vetvetiu nuk evolucioni pastaj më na më dolse është. Them vetë e kam. Është domë. Domethënë evolucioni edhe shkaktuesi për evolucionin për shembull dallojnë, po mund na më hyj aty më vonë. Unë kam një dhomë për shembull, 35% amerikanëve rinis amerikane. Besojnë se kisha, për shkak se janë krishterë shumica aty, në thotë nuk janë hap me kohën, me shkencën. Dhe 23% e tyne, thotë ikin pej besimit krishterë si pasoj e refuzimit kishës të evolucionit. Kjo është një botja mahershme, para se me pranu kisha, edhe pse kisha protestante ende vazhdojnë, ko shumë preft atje që vazhdojnë me mohu teorinë evolucionit, se si tash më ardhët, Amerika ko shumë kreacionist. Edhe kjo, se kur shkon ti në shkollë, e studion shkencën, edhe ko dëshmi për më të bindë që evolucioni është fakt, që është fosile. Atëherë, është një pjesë e madhe besimtarëve ikin pe fesë, për shkak se smujnë me mëhu shkencën më ju pështetë fesë. Vetë i zbëllën, laboratori i zbëllën dhona... Sakt, do mënë, a mënë me damtu islamin... Shumë e dëmta. Nëse nuk vinë me një vimë e ty, nëse vazhdojnë me mëhu teorinë evolucionit. Kam shokë plëtë që janë fakultetin e biologjisë, edhe që i studiojnë të gjana, në thojnë arsyeja kryesore që unë ja kom nisë me dyshu për parimet e fesë, bazat e fesë, islame, është për shkak që kom dëgjua shumica haxhëllarëve e mohojnë evolucionin. Dhe unë ju kom thonë që teori evolucionit nuk është teori ateiste, për kundrazi ajo na sugjeron një ide më të madhe ta pranisë hyjnore, për kundrazi evolucioni nuk është një rast i verbër i pakuptim, do të thonë perëndia krijon përmes evolucionit. Ku është problemi nëse na thonë që Zoti, Allahu, e krijon i ka kriju krijesat përmes një ligji si është evolucionit. Cili është problemi? Prania nëse ka përdorë selekcionizmin natyror për të zhvilluar jetën tokë, atëherë po, kjo nuk e mohon perëndin. Që debat duhet me posë ju mrena islamet. Tash po flasë se shkenca e mohon edhe atë shkaktorin që përdu të avau, po si argument të jëti, këtë debat duhet me zhvillu mrena islamit, ose mrena bashkësisë islamit Kosovës. A ke posë rasti
për shkakun me fol me krerët e bikut këtu për me fillu. Problemi është se disa djem që falen mas meje në xhami. Kote fundit disa për tyne dyshojnë, kanë dëgju disa haqë gjallar tjerë, thojnë drilloni e pranan evolucionit, musu falni mas ti. Ka asi që nuk falen mas meje për shkak të evolucionit. Unë ju thamë tyne djemve o djem. Evolucioni jam mas pari së është qështi fetare, s'ka të bëjme, nuk është bazë e fesë. Është qështi shkencore, nuk ka të bëjme as me mëzhebjen hanefi, as nuk ka të bëjme akiden e sharitë e maturidita, akide që është akidja me bashkësisë islame. Nuk ka të bëj kjo është qështi shkencore, për drejsa është qështi shkencore, nasi muslimane dhe zotin a urnën, mos me folë diçka pa ditë. Inna sama, wal basar, wal fuade, kullu ulejke, kena anhu mesule. Dëgjimi, shikimi, dëgjimi, edhe logjika ashtu është, menja. Për gjitha këto, thëtë Zoti ka llogari. Ti si musliman, bindi ju këti ajeti kuranor, mos falë diçka pa ditë. Na në fejnë tonë e kemë haram me falë diçka pa ditë. Nuk është asë kënë starë. Se dëgjën, unë për të kuptoj të dyje, dhe në mëne qina me një poqë. Se fleta i pa ditë. Se ketë hoxalor për po folin pa ditë, i ti vetëmi i e se... Ka shumë kesh kuptime. A ke tentu me pështru këtë bisedë rafsh me bikun? Kom tentu me disa hoxalor që punojnë bashkë me mu kolegët mi që punojnë bik. Jo se evolucioni e thëtë që njerë ju kryu për majmunit, dhe shë Allah. As Darwini s'ka thonë kështu. Jo se evolucioni ateistat jenë kanë ata që kanë shpik evolucioni. O, nuk, Allah, nuk ka evolucioni, në mëhon, lidhe me as ateizmin, as agnosticizmin, as kreacionist. Jo, po është manipulu në atë formë për me i largu njerë. Darwini vetë u konë besimtar. Darwini nuk u konë ateist. Vetë Darwini, dhe mëhon autori. Autori, në origjinën e specieve, në fund të librit ti, e përmend Zotin, e përmend Perëndin. Flet, po kur Davi ishte këtu sot me këto informata që kemi sot, ndoshta kishte vënë bindje ndryshe. Megjithatë, nuk kurinë të darwinizmi, në fal Dimal, kur darwinizmi edhe evolucioni kanë dallim si nota me ditën, se edhe Darwini më ngjall sot, më ngjall sot Darwini, kish më thon atë të këtë teorinë tonë. Nuk si ka evoluuar se teoria e Darwinit ka evoluuar dhe disa gabimet që i ka bërë Darwini në atë kohë para 150 vjetëve, sa shkenca i ka eliminuar ato. Për çka momenti kur na dikush e mohon darwinizmin nuk do të thonë që e ka mohuar evolucionin. Jo, mos e harroni dakord, dëgjoj. Shkenca e ka një të mirë. Atë minutë që gjenden dëshmi treja për çfarë do teorie. Çashtë. Nuk është dogm që është një libër i paprekur, edhe kurs ndryshon. Atë minutë që ka dëshmi treja, shkencëtor ta shkruajnë për shkak se të ofrojnë dëshmi edhe bëjnë zbulime të reja shkencore. Nëse ka thonë Darwini diçka që sot nuk është e vërtet, sot asnjë shkencëtor s'dal me thonë, ja ka thonë Darwini, na e kena pejgamber ato, s'ko profet në fe. Çashtu. Që ti s'ko profet në shkencë. Në shkencë më fal. Çashtu. Në shkencë s'ko profet. Kur jemi te çysh me ndru bindje, me ndrua te kisha, vishti apo dy dhona tjera. Çfarë është ndrua? Unë kam ne demat. Është si për bikun, atë është dy dhona. Orda. Çore. Kisha katolike për shembull, thotë se edhe te Big Bang u bile kanë filluar me për shembull Papa herën e fundit Francisco thotë se ka pranuar, po te evolucioni thotë mos kush ka dyshani. Edhe pranën si fakt krym. Edhe kisha anglikone vitin 2010 thotë se religjioni e evolucioni janë kompatibël, domthonë janë kundërshtim me njëra tjetrën. Pse s'murit me bo biku revolucion edhe me ndru këtë qosje edhe më konë është ta paraket po, shkullave me tebe e tjera. Bikun e falenderoj shumë që më ka ligu me dalë në emision po. Edhe kjo të regon më honë që ka diversiteti që gjendet edhe me sogjolarët bikut edhe aty kemi na lirit mendimit edhe shprejese, kjo është shumë pozitive që e bon biku edhe me në krye na internove zoti e rujt. Ka shumë arsye pse besimtarët, sidomos musliman, edhe jo musliman, po flas tash për musliman, edhe ata që lexojnë Kur'anin. Shumë prej disa dyshimi kryesor është që njeri është arpi majmunit. Teoria e evolucionit se thot këto. Majmuni, shimpanza, orangutani, gorilla, edhe njeriu e kanë një paraardhës të përbashkët. Sakt. Edhe kjo është zbuluar edhe në gjenetikën bashkëkohore, gjenet e ty janë të afërt ka 98 deri 99%. Sakt. Edhe janë gjetë fosile. Po. Tashti kur jemi këtu, do të më bëni një vërtetje. Darwini nuk ka qenë i pari që ka folur për evolucionin. Na edhe në historinë islame kemi Ibn Khaldunin, librin e tij kur ka folur për sociologjinë El Muqaddime. Ai ka përmend flet për transformimin e specie në një mënyrë të habitshme. Vet Ibn Khalduni që ka jetuar para sa mijë vjetëve, sa para qindra vjet ka jetuar, sa para 600 vjet ka jetuar Ibn Khalduni, përmend evolucionin librin e tij El Muqaddime.
që është përkthyer në gjuhën shqipe në dy vllume. Xhahidi, një dietar shumë i njoftë në Mu'tazili, e ka shkruar një libër El Hayawan, tet vllume, domthonë çka kafshët. Ka dalë me vite tona i ka studiuar dhe i ka klasifikuar dhe ka gjërmuar domthonë çka edhe ai e përmend domthonë çka evolucionin, transformimin e specie në shumë mënyrë çuditshme në librin e tij. Domthonë ka edhe shumë dietar musliman para Darwinit që kanë përmendur evolucionin, askush nuk ka dalë me thonë kjo është ateizëm, kjo është apostazi, nuk i ka thonë kërkush. Pse kjo kundërshtisë sot? Pse kjo më u kthy mbrapa? Në ti po thua se ka vënë progres me niku këtë dietar musliman, kanë dalë ose dietar që kanë jetuar në botën arabe, kanë dalë dhe kanë fol për këtë për shkak të kuptimeve. Pse kjo është shumë keq kuptime që do të më përmisë. Kjo kuptimi i parë thonë se Zoti ka krijuar njerin, thot Kurani, Zoti është kriju prej dheut. Në rregull. Kurani këtu po flet që gjeneza e njerit është dhe. Edhe evolucioni, thë qelizet e parin, kryun dhe në uj. Ose si metaforë më ledzu se këti kemi një adënët përbashkët, se edhe dhe jo, edhe njeri, qaja, edhe struktura bravo. Lisit, një adënë e kanë. Nëse këshur për zotin, në i natë mund... Zoti, ka thonë që njeri është kryu për i dheot. Dhe mund esenca, baza ju është dhe. Pra për dërri sot ti o insën i e kryu për i dheot, atër nuk ta kanë më konë me një malë, se aj që të ka kryu është zoti. Kër jemi këtu të dheot, zoti pastaj nuk ka kadzu për i dheot, dërri sa është bo njeri. Format, etapat ka deri sa është bërë. Dhe se ka mbërdin formën në sotëshme. Nuk të regon, për kundër zi thëtë kulë siru fil ardi, fanë dhuru kejfe bede el khalq. Esnin to, e zbuloni, studioni, gjërmoni, hullumtoni, qësh ka fillu krijimi. Zotin nuk të ka zënë ty detajet. Kurani nuk është liber biologik, nuk është liber shkencor. Kurani është liber udhëzus, hujnor. Disa dhona shkencore që i ka përmend, Kurani është vishë me... Për publikun, me thjeshtu, që... Që shpetohet të që as vetë Kurani nuk bjen në kundrështi me teorinë evolucionit, për shak se Zotit thot jeni pi boltës, që shini sot, por nuk të regon se që shkini orë dhe teoria evolucionit nëse kërkan, e gjenës e teoria evolucionit ka pru ku jesë të sot. Për kondra zi, dimal, i do ashtë në dune pretendaj që në Kurani ka ajete që e përkrajnë evolucionit. A mund në një? Po, nëse veç mos hyu shumë dhe tojë, shumë në edhon ajetët surët përshkak se hoxalor mujnë një kajtu këtu se në masan e i? Surja Hijr, ajetë 28-29, thëtë dhe përkujto kur Zoti ytë u tha engjujve. Engjujt janë forësat fizike që u dheqin natyren. Kjo është një shemblimi i tyne. Unë po krijoj njeri unë, mund krijesën me lkur njeri. Pa. Nga balta e thare, zez me një erë, pastaj kur ta përsos atë. Kur ta përsos ato, e ka kryu një formë njeri, pastaj e ka përsos. E pastaj t'ja api shpirtin. Dhonja shpirtin këto është dhe kur ta bëm qenje intelektuale, homo sapiens. Qenje që dinë me menua, që ka... Logika është aje që... Forma ma sofistikume e njeri. Logika është aje që nga dollon e vej për i kofshve. Atër ju binin sejgjë ati, në nështrojnë ati. Qa dhe në nështrojnë, njeri ka ligjet fizike i ka në nështrojnë të vetin. Ligjit në fizike ju kanë nështru, se kjo është i mes që në mundët mjë dheqë ato, nëse dënqysh. Kjo ajet në japë shaj që krimi i parë, përsosja dhe fryrja e shpirti intelektual, këto ishin etapat ndryshme. Qëka dhe më thonë kjo? Kjo dhe më thonë evolucion. Dë, Zoti thot në surën Fatir, vargun një, aj i shtën krimtarisë e ti atë që dë. Dhe më thonë krimtarinë e ti e ka kriju, mirë po shtën atë që dë në krimtarinë e ti. Dhe më vazhdimisht përsos. Edhe kjo ajet e përkrah evolucionin, ajet tjetër. A ne nuk e ke kuptuar ti se Allahu krijoi qiellin dhe tokën në urtësi, e nëse do ai, juve ju zhduk e sjell krijesë të re. Sjell krijesë të re. Shumë krijesa përgjatë historisë zhduken. Mirë po Zoti deshi dhe rujti njerin. Edhe kjo ajet konfirmon evolucionin edhe krijimin e ri. Ajet tjetër, është ai që lëshoi shiun, e me shi, nxori bimet të çdo sendi, do të thonë çka bazën e bimbe, do të thonë prej ujit. Flet këtu, ajeti po thot, ai është që lëshoi nga lart shiun e me tën nxori bime në çdo sendi të gjallë. En'am 99. Ka mundësi që ky ajet po flet për bakteret e para dhe po pohon se jeta ka filluar prej ujit, që pajton plotësisht me teorinë e evolucionit. Kur i bën çtu debate me hoxhallor të tjerë, çka thonë ata sa ata me siguri kanë një formë interpretimi tjetër, tuk që komplet tjetë janë kundërshtim me bindjen tonë. Ti je me shkencën këtë rast, ata janë kundër shkencës. Edhe pyetja tjetër që rrjedh miksoj është si islam, si religion, çka kanë ata për me kundërshtu teorinë e evolucionit? Se tash do me bosni farboze shkencore për me studiu ti për me ja dëshmu të kundërtën teorisë e evolucionit. Qysh e bojnë musliman ta? Musliman dëshimet kryesore ty në janë, se Zoti ka thonë bënu edhe ai është bo. Po. Mendojnë që kjo behu është raptat, më honë që ka automatikisht aty për aty. Kjo behu edhe ajo behet
nuk nën kupton krimin e menjëhershëm, sepse Zoti në Kur'an i ka thonë edhe Jezusit, Isas alayhi salam, bëhu në barkun e Marijemës, pa aty ju kanë duft me nejt në mujë ditë në barkun e... Kur'an do më në që të... Kjo bëhu në... nga dheu, pas të e tha bëhu dhe ajo bë. Kjo bëhu dhe ajo bë, Zoti e dinë që kjo bëhu qëfar ligji është. Sa ju ka dashtë deri sa është bë. Jo rapsap, kush për të ty që kjo bëhu e Zotit është me njëherë, aty për aty, me njëhershme. Bëhu e Zoti ka thonë edhe Jezusit, në barkun e Maris, edhe krishterët e besojnë, pa dhe muslimanë që Jezusi, Isai a.s. ka nejtë në barkun e nonës vetë, nonë mujë ditë. Nonë mujë ditë. Edhe ka evolu. Kjo behu, dhe më thonë, Zoti i drejtohet edhe sen e tjera. Kur dëshiren do një sen, urdhë i ti është vetëm ti thëtë behu dhe e batë. Mirë po bani ati ka përcaktime të caktume. Ka varsish pe i gjasë në fjallë. Po, dëllon, qysh e kundështojnë? Nuk e di. Muslimanë, se tashti shkencën du të mundesh me kundështu veç me shkencë, jo me filozofi. A shështu ajo? Unë ju thamë, ju du të më bo shumë sinqertë, dhona shkencëore du të më bo shumë modest, me i pranu, sepse edhe Zotin Kur'an na ordnën që neve gjana që i arrinë për mes shisa me i pranu. Edhe për deri sa ke mundësi me bo bashkimin mes fesa dhe shkencëa, sepse mi kundështu dhona shkencëore. Edhe Zotin Narujt, unë të thashë në fillim visë skizofreni, i kundështën dhona shkencëore. Lillon, shkojna me një pauzë shumë shkurt, me një reklam të sponsorit ton, edhe këthejmi pas pak. Shikus në dëruar, këthejmi pas pak. Ky emision mundësohet nga Hip Petrol. Eja në Hip Petrol dhe fito! Dhe shikus të ndërruar, jemi këthyre në pjesën e dytë e emisionit tonë direkt me Mudi Malbosha dhe me tëftuarin tonë Zotni Drilon Goshi, imam në pej. Dej tash kemi bisedu për evolucionin dhe islamin. Dhe teri tash Zotni Goshi, Hoxha i ndërum, po argumentan se nuk binë kundështim e njëna tjetërën. Tash, Drilon, qysh mundët që këtë debat në bomë rana bikut? Qysh ko mundësi Hoxhalort mi ndru bindje? Se kjo nuk bjen kundërshti me ekzistencën, apo teorinë e ekzistencës së Zotit, edhe pse ka argumente këto, po mbrana besimit juve, mbrana njerëzve që udhëheqin bashkinë islame të Kosovës, pse nuk po ndodh ky debat për me i ikë edhe më bo bashkë me botën e modernizuar, me shkencën, se që përmenda më herët kisha, veç e ka pranu evolucionin si fakt, nuk e mohon, as nuk e kundërshton, edhe kjo i ndihmon mos humbjen e besimtarëve nesër. Qysh mund të ndodhë ky debat mbrana juve, që mu plasu pastaj të publiku si një vërtet e përbashkët? Po, përderisa feja vërtet, nuk ka mundësi me kundërshtu shkencën e vërtet, atëherë muslimat duhet me kënd vetëdijshëm, sidomos hoxhëllart, që shkenca nuk ka mundësi me rënë ndesh me fenë. Kur jemi këtu te shkenca, fajet ka pak i kanë disa që e qunë vetën shkencëtarë që ende edhe sëtë i kësaj ditë në zirin të lashë evolucionit, edhe pse shumica atyne që e kanë kundërshtu evolucionit prej shkencëtarë, nuk du të muhabit e kanë kundërshtu disa dhana, për shembull Darwinit, edhe disa dhana dietarëve tjerë që nuk kanë përkua me realitetet e shkencës. Më honë, jo qdo kush që e ka kundërshtu evolucionin, ndo një pik të evolucionit, aj nuk është evolucionist. Kiti evolucionist është që e kundërshtën teorinë e vetë, mirë po qka me këtë kundërshtema i vese e zhvillën edhe ma tepër. Mun vje shumë keqë gjemati njërë mas pari, nuk du të me i vetë hoxhëllarë për që është tje shkencore. Hoxha është i thirën me të kalzu të i fe, me të mësu të i besimin në Zotin, me të kalzu rrugën e drejtë, me të përkëthi Kur'anin, me të komentu drejtë Kur'anin, me dijet e vetë që i ka. Mun vjen shumë keqë disa djemë të ri, shkojnë e vetin një shekh filanin ose fistekon, atje në Arabi, ka thonë është Uthejmini, kush e bësën evolucionin, a i është qafir për shafir, po. Qka ka lidi këtu Uthejmini, ose Bin Bezi, ose një hoqë tjetër, i shkretina, sa tjenë, me ardhë me në mësu njëve shkencën. E dyta, budalaki është, shumë është, jo nonsens, me vetë hoqën për qashtje shkencore. Për qashtje shkencore, vetët shkencëtari, për qashtje të mjekësis, vetët mjeku, e kështu më radhë, se cilin dëmin e vetë. Dë ka shumë djetarë bashkëhur, nëse i flasin të ashtu për hoxhëllar që i flasin gjuhën arabe, ka shumë shkencëtarë të njuhur, bashkëhur, që e pranojnë evolucionin,
edhe i përmendin argumentet, edhe e kallëzojnë që evolucioni nuk bën dash me fen, prej tyne. Se s'merren për bozë këta. Po unë nuk di. Kush janë emrat? Po për shembull Muhammed Basil Taj, për shkencëtarë më të mëdhenj në botë, që ka qenë kohanik edhe shok i Stephen Hawking. Hawking, se kena pos Hawking. Shumë kritika, pëse qatësë në fund, po ndullu dhe... Muhammed Basil Taj, o konë i vetëmi që deri vonë, është shkrua me këtë shkencëtarin e njoftën, edhe kam su bashkë me ta në Angli. Është, ka edhe një teori dveçantë në fizikën kuantike, shumë shkencëtari madhë, Muhammed Basil Taj. Din edhe Kur'an, shumë edhe është edhe një farforme edhe fetari mirë, edhe shumë i devotshëm, është shkencëtari i njoftën, biolog i njoftën, gjithashtu. Jo vetë fizikian. Ka edhe shkencëtor që janë besimtor, nuk janë dy shkencëtor ateistë, ato të se janë diku 61% e biologëve janë ateista, po jo krejt. Domethënë kopi tyne që janë besimtor, bile kopi tyne që janë shkencëtor shumë më edhe vazhdojnë me çelë. E kemi Nidal Kasum, Nidal Kasum. Është profesor në universitet shumë njohur në shtetet arabe. Është biolog shumë i njohur, e ka shkruar një libër Evolucioni, Islami, Shkenca. Bile me ka botuar në gjuhën angleze dhe në gjuhën franceze, se nuk ja kanë lejuar me botuar në gjuhën arabe, ato kur ka shkuar me botuar atë libër. Arabia e mohon komplet. Jo, e mohon, po s'lën me publiku. Shpit botuese nuk kanë lënë mu publiku këto libra për shkak si mas ty në fitneve... E qëtë pifes. Ju e qëtë pifes, po halas është e mirë, dit në anë i këneje, po në ashtë në telashe, këj shkencëtar bashkohori i përsjel dhonat historike, edhe, e shkencëore dhe ka shku një liber. Edhe ka mëntu në formë shkencëore, pse është evolucioni sakt, a bjen desh me islamin... A mund me bo biku, revolucion? Djetar tjerë, Amr Sharif i Egjiptit, shumë i njoftën, edhe në gjenetik, është për ty në djetarët njërë që e pranën evolucionin dhe është shumë fetari i devotshëm. Adnan Ibrahimi, me sa kujtaj, është edhe mjek me profesion, edhe ka studiu që është shumë mirë, ka një ligjërata, seri me ligjërata në internet që e spjegon evolucionin në formë shkencore, është për ty në që e pranojnë. Edhe shumë djetarë tjerë, bashkohorë, më sëtimon shumë devotshëm me pranën evolucionin dhe nuk bjen desh me besimin e tyne. A menon që ka... Biku tashti, që ka me bo biku. Biku, bolë po bënë, që ka me bënë, kisha thonë që ishtë duke me bënë në i debat, për shamull, qëla është arsyja që rinia jo nësat po dëshojnë bazat e fesë, njona për tyne, pa dëshim, është edhe evolucioni. Ata pëmsojnë shkolla që evolucioni është teori mirë faktume, në feje hoxhëllarë për i thojnë që evolucioni bjen desh me shkencën, ta shtikëtu që ka me bëjë shkretja, a më konë shkencëtara, më konë fetarë. Në këtë rast bjen kundërshti të plot shkenca me Islamin. Jo Islamin, po mësimet e këtyre në hoxhëllarëve. Këto interpretimet e tyre ndaj ajeteve të Kuranit, edhe ndaj kuptimit të shkencës. Më flet mua në një hoxh në fund dynjas atje për shkencën, edhe diçka thotë, se teoria e Darwinit thotë që njeri ka vlupi i majmunit. Në moment që e thotë që fjalën e di që ai erën në kohën e teorisë së Darwinit. Ja kur gjon, din kur gjon. Okej, biku po mendon se duhet më ndru, a mund të bëj revolucion se mendon që për shkak se po një për revolucionin që jemi turbona është edhe kjo shkenca është ose zhvillimi shkencor është dje pi zhvillimi shkencor Evropa, Shtetet e Bashkuara të Amerikës tash për tash janë zhvillim më shumë se këtë vende të tjera. Unë na muina edhe jena të hopëm da informata dhe kemi lirin, se unë mendoj kanë herë në Arabi se ekziston edhe liria me dashmi pasu jo, informata në atje tash kur jashtë shumë njerëz të po jo son Kosovë. Bindja jam është një, këtu kemi një lirit modhe që biku nuk kërsonet për kërkujna me dojnë me pranunin të vërtet shkencore, për me mujtë edhe mirujtë besimtore të vetë për shkak se shkencën o probleme me mohu sidomos fetort. Unë mënoj që edhe shkencëtarë që gjërmojnë të qashtje, du të më ranu i di mirë, me që misaru disa sene pak ma mirë. Dë, hoxhëllarë, mësë me fol në ato lëmi që ka nuk janë lëmi të tyne, mësë me fol pa ditu një. Tre, me pas një angazhim matë mirë në shkollë fillore të mesme, pse ju edhe me drese, me isëru këtë qashtje, haqëllarë nivelin klasorë të tëllë të edhe të mesem, me imësu këtë qashtje. Pa, duhet me qënë një biolog me drese me dhamësim për me fërë për vizionin. Ka, me siguri që... A mi e se një hoqë që se një ato? Aje që ka jenë ma shtrumë, Sliman të fundit, është që ju më shtrumë mas librave të Harun Jahjas. Harun Jahjas është një, pse u do shkencëtari Turqis, me një kolektiv të vetën, kanë bërë disa libra, edhe librat e tyne për mendim tem janë libra sharlatanësh, nuk janë shkencëtarë ata. Ai përdor biku ato libra? Jo, biku nuk i ka botuar ato libra, nuk i përdor, po muslimanët ato libra janë botuar, për shembull është gjunjëzimi i evolucionit, është libër. Harun Jahjaja. Harun Jahjaja dhonat i ka
Shumë prej tyre dhona ka gabim që çai ka thonë. Smirë seriozisht. Smirë seriozisht, nuk ka shkencëtar që i merret fjala shkurtë trup në shkencë. Për çata nuk kisha thonë që muslimanët mos më bazu mas mësimeve të Haroni Hejasit dhe Steve Lazarit të tij, po me përsjell studimet bashkëkohore të fundit edhe. Biku kështu... me boni punë të madhe për më ndru këtë bindje, që mos më lën njerëzit me shku më vor pej manipuluesve të tjerë, që më kriju një kurrikulum për nxënësin e vet, për më pranuar teorinë e evolucionit si fakt, atëherë edhe teoria e Gjosave për manipulu shumë më e vogël. A je dakord? Dakord. Okej. Okay. A kalojmë te sekularizmi pak historisë sekularizmi, për shkak se ti mendon që se Islami e sekularizmi mund me jetu bashk, mos në kundërshtu një anë tjetrën, dohon në gjitha aspektet. A mund me shpjegu pak shkurt një përmbledhje me? Kur jem te sekularizmi, mas pari duhet me morë vesh çka është sekularizmi. Po. Qysh ndo ataj? Unë nuk jam tash politikan, as i shkenca politike, po me atë një hërit e mija që kom po, sekularizmi është një ideologi, jo fetare, po është ideologi politike, bashkohore, që endon fejnë për i shtetit. Kemi sekularizmi anglo-sankson dhe sekularizmin mëzgabofsha, sekularizmin francez. Sekularizmi anglo-sankson është shumë, për mendim temin, shumë ma i arsyshëm edhe shumë pajtan me bazat e fesë islame. Dërsa sekularizmi e francez duke që është pak më i egër. Edhe në disa pika, disa degë, del bjen pak ndesh me disa mësime që neve na i mësën islame. Çka na bjen neve taman? Se une kam një problem shumë të madhë kur të thojnë e duni demokraci si në Amerikë, e duni demokraci që në Gjermani, në Gjermani, smujna me posë, na do të mja kriju rrethonat vetët, po, se na dalojmë për popujve tjerë, me nësi, në historinë, në kulturë, në traditë, e do të mja përshtot një sekularizm Kosovar, një sekularizm Shqiptar. Hajde tash ti ma shpjegon, ose si pas bindjes tonë në tregu se qysh, cëla forma maj mirës një sekularizmi, ku nuk ja mohim të tjetërit fetë, rujma demokracin që ja garantën lirit fetore, po njëtë në ku, e lejon fetë me egzistu ose religioni me egzistu pa u diskriminu pe një pushteti? Shiko, Dimal, sekularizmi është për me orë drejtësia, barazia, liria, vlaznia, në tokë. Me orë drejtësia, në tokë. Islami që ka është? Mu trajtu që të gjikoni mesën e njerëzve në formë barabarta me drejtësi. Në mund edhe islami është që ka parimi islami të është drejtësia. Bile drejtësia vjen para besimit. Njeri që është i drejtë, të zoti është ma ka më përparësi sa një njerëz që është besimtare bën zullum. Përderisa është çështë atë sekularizmi në parim nuk bën dash me islamin. Islami është drejtësia dhe sekularizmi po thotë që drejtësinë me prun tokë. Dy i trajtu këtë njerëz në mënyrë barabartë. Pa mos ta shish gjinin, rocën, preferencën. Absolutisht. Okay. Islami nuk është ku jem te barazia, nuk është islam me teokraci. Se disa studiuese, analista i kompanë dalin televizor dhe thonë jo, Islami është teokraci. Përderisa është teokraci, atë teokracia është e kundërta e sekularizmit. Teokracia shka është sundimi klerit, në mesjet. Në kler nuk ka në islam. Islami, unë mënej që është një administratë republikane. Teokraci. Shpjegoj pak më shumë. Mënë, feja nuk... Se qytetaria republikane është pak që e kemi Kosovë në Republikë Parlamentare, no. Ku pësot me posë një Republikë qytetore ku si cili qytetor ka drejtat e barabarta pa morë parasysh gjininë, rocën, fenë, preferencat seksuale, çka të tjetë? Gjatë gjithë historisë islame, hoxha, dietari fetar, mullahu, nuk ka morë autoritet, nuk ka administru në shtetë. Puna ati u konë thjeshtë menimet juridike, ja ka dërzu gjikacit edhe gjikacit pas taj, që u konë punë në shtetë, i ka apliku ato, vetë zidhja e profetit alayhi salam si udhëheq i shtetit me gjithë qenit e tij profeti i Zotit kur ka dashur me u bë udhëheq shtetnor po flasim kur ka emigruar prej Mekës në Medinë është formuar shteti i ri Islam fillimet e para të shtetit Islam aty ka pas krishter, ka pas jehudi, ka pas jo musliman pra edhe në kon musliman. Momentin kur ka dashur profeti më bë pejgamber, ka kërkuar kur ka dashur më bë udhëhec politik i qytetit Medinës, shtetit Medinës, e ka kërkuar votën, domthonë çka votën e Medinelive, Medinazve. Domthonë çka nuk ka dashur më ia imponua, domthonë çka çenit e tij udhëhec shtetnor njerëzve, po kanë dalë me vota. Dy, edhe kur jemi
Këto mas shumë ti, mas mirë ti, dëmëhon qenit, feja nuk e kundërshtën sekularizmin, e dëshmon karta me dinës. E gjoni në internet, nëse bëni një gjërmim shumë shkurt në internet, karta Medinës e shërën shumë mirë, kushtetuta asaj kohë, qysh profeti Muhammed ka arrit, dhe më thonë qka, me rëgullua administrimin e shtetit tina në Medinë, edhe është argumenti ma i qartë që e dëshmën që profeti nuk o konë teokrat, po ka qenë dëmonë që ka republikan edhe se cilit ja ka jep drejtën, nëse cilit pa i feve ka pas drejt me apliku fejnë e vetë, edhe u burë në islam s'ka dhunë. Edhe vetë Zotin nuk dënë me prodhunë që është një dyftyrësha. Për derisa është kështu, atër islami i ka ofrua njerëzimit alternative, dhe ka thonë, ojë njerëz, këto e në alternativat. Nëse dëni me dëshirën e juve, aplikoni në shtetin ju, nëse s'dëni, atëre me shumit zvotash, e zhidhim kalifën, edhe kalift, me herë masë që i kanë rujet profeti a.s. jënë zhidhë qysh, me shumit zvotash. Nëmëhonë Ebu Bekri, Omeri, Osmani, edhe Aliu, jënë zhidhë kalif me shumit zënë votash. Po, mishme se përzit demokracinë, se demokraci ka posë edhe në Irak, ku njëzë kanë dollë kanë votu, po zhidhja ka qenë një njëri. Demokraci ka posë edhe Temver Hoxha, është votu, po zhidhja ku një njëri, s'ke guzu me votu për tjetër kanë. Nuk do me thonë që do del me votu edhe rrjedhimisht është demokraci, se ko plët shtete komuniste teokratike që mojnë zgjedhje, po e ka një zgjedhje të vetme, ajo nuk është demokraci, demokraci është kërë këtë njerëzit trajtuar një njërë barabar. Tashti, ti thonë marë drejtësia vjen para besimit. Kërë jemë këtu të zgjedhje kalifit në islam, kalifi, Omeri për shambull, zoti qofti knasën me ta, një në për fjallë të tina që i përmenë një histori, është edhe thëtë, nëse ju largohen nga rrugë, nëse unë largohem nga rrugë a vërtet, ju këthemni me shpatë, të më thonë qka, ose hishmi për i postit. Me shpatë? Dë më thonë, metaforë që aludën, të më thonë qka, keni drejt më uquë, jo, jo, zotë në rrugët. Është metaforë që aludën dhe më hishmë një me forë, që unë më protestë edhe votoni ku najme edhe unë do të hishem. Oke, lemë mundësin për me bo një revolucion, qatë minutë që i këthejt tiranë, që kjo është të në deklarote në pavarësisht shtetër bashkumet Amerikës, që nëse u dhehetë si të bonë tiranik, popli me posë drejtë, më që më rëdzu, muslimën ti kanë thonë, Omerit, muslimën që ata që i kanë suë pej profetit Muhammed i kanë thonë, nëse ti o Omer dhe vja, nuk i përmbush kërkesat e poplit, dhe më honë, për shkënë si mas interesit tënë personal, kemi më që kënda i te dhe kemi të rëzua. Kjo është argument shumë i qartë që islami nuk është që shpëna përshkujnë disa teokraci. Teokracia nuk është... Teokracia është nëse qeverisit një vend për mes shëriotit që nënkupton kuroni dhe hadithet. Jo, po s'ka që është... Jo, shëriotit... Shëriotit... A që nënkupton me shëriotit? Se kete din që shëriotit është kuroni dhe hadithet. Kuroni që përmbushet me hadithet, me veprat edhe thonat e... Pro s'ka thët kuroni? Kuroni thët vetë, feja ka zbrit për mi shërbi poplit, e jo popli fesë. Dë... Po të të me posni në shtrusë. Dë, kuroni, sa ajet e ki me që flasin për anën juridike, sa ajete ka në Kur'an, sa vargje ka që flasin për shëriat, 200 vargje, s'ki ma shumë, 200 vargje, si ma studiuzve kësaj fushë, kësaj lamije, 200 ajete, flasin për ligjet. E mërëna që ty në 200 ajete që flasin për ligjet, janë 9 ajete që flasin për ligjet penale, 9 ajete. Sa ajete i ka Kur'anin? 6636 ajete. Këjtë ti ajetet e tjera, flasin për drejtësi, flasin për bëmirësi, flasin për respektimin e prindit, flasin për mëshirë, flasin për butësi, flasin që njerëzë mësë mja hongër bukën e gojës, po mja dhonë drejta të dy në që i takojnë, flasin për barazi, flasin për liri, flasin për liri në shprejes e të mendimit e të besimit. Nuk ka islami veç që ato ligjet penale mja prej dorën, edhe këtu kur jemi të ligjet penale, nuk është 9%, nën ajete ki që i flasin në mund 6636 ajete, pistu për nën ajete që i flasin, sa për bjen, asë 0.01% e Koranit nuk flet për... Me gjithat, kër të shkru me vra o zvinë me shkru, vish një adun më konë. Nësë shkru, që... Nuk shkru me vra, nuk shkru... Sekularizmi, sekularizmi nuk nënkupton me jetu në ligje fetare, në sistem të jetës që e përshru Koranit. Thët, i përjashtën dogmat prej sferës publike. Me fjollë tjera, kjo për arsyën se dogmat fetore, për flasë dhe krishterimi, me një kutë modhe, ka prej njerës për shakë se kam pojtë bindjë ndryshe.
Kjo me prej njerëz nuk është kuran me prej njerëz. Jo, po flasë për kështërimi kështu. Dënimi penal në vrasje është nëse dikush vetë dikon tjetër. Ka qitë njerëz pëse kanë thonë, Tuka është në qendër të universitetit. Më falë, Tuka nuk është më qendër të universitetit për sistemin heliocentrik. Po flasë dogmat fetore. Ai francez, me revolucionin francez, do më thonë, e largën fenë prej sistemit edhe banë një qytetëri barabart për shkak se s'ka ordhë për dogma fetore. Ti po thu, tash në Kosovë, na kemi një shtetë sekular, ku religionet kanë, ose njerëzit besimtor kanë drejt me praktiku fejnë e tyne, po jo bindit të tyne fetore me i pru me implementu në ligje sekulore që i kanë. Po në thash, Dimal. Ti thoe, nuk bjen kundrështi sekularizmi me islamin. Islami i ka cekona që i trajton njerëz. Tash po him që shtë mund trajtu njerëzit, right? Mësimi në shkolla publike, trajtimi i islamit ndaj homoseksualve. Kur jemi te implementimi i shariatit shoshni, po. A bjen ndesh me sekularizmin? Unë thash, islami ka ardhë, nën ajetet që flasin, nën vargjet që flasin për dënimet penale. Islami ju ka thonë, oju njerëz, këto janë dënimet penale për kriminalat që bojnë qito krime. Nën ajete. Në zisa menojnë shariatit e vetë qito, dënimin penale. E ilan me mija, qindra mija ajetën, Kur'an jashtë, a qito nuk janë shariata? A nuk është shërat me ka një drejt, me ka një mëshesh, me ka një but? Ta është të kur jemi qëto dimalt, lutna, veç që pak, kur jemi të këtu ajetet që flasin për dënimet penale, islami ka pru njërzimit një alternativ, për shembol, vjedhë si që vjedhë ma shumë se 10 dërhem, edhe që nuk ka pas arsye me vjedhë, po ka bo këto përshkak për qefit, nuk ka bo pejzorit, se dykush aj që vjedhë pejzorit, ose në kohën e vërfnis, nuk i pritë dora. Kur jemi për shembull te ligji prej me zorit, islami ka hap një alternativë ligjeve, edhe gjykatësve ka thonë, "Ju mund të implementoni në çdo rast." Jo, nëse doni ju me implementu, e shëndi që është ligj më i mirë, edhe e ndal që kjo vjedhjen, implementoni, nëse s'dani me dëshirën këto ligje. Domthonë nëse doni ju njerëz me aplikuar shariatin me dëshirë, çto ajetet që flasin për dënimet penale, aplikoni. Nëse s'dani, nuk ja imponojmë. Për që ta, muslimanët nuk janë, islami nuk dënë njerëzëm ja imponuar shariatin. Jukovic, nëse ata i praktikojnë qëto ligjet e tina, për që ta, unë e ty, po të thamë, ta shtetë sekular, nesra, ka mundësi, një shtetë sekular, thjeshtë në tarmen e afert, ka mundësi me për dërisa vjedhja nuk ndalet, edhe lypi njerëzit zgjidhje, mafia veç që është u rritë, atëre për drejtësa vjedhja nuk ndalet për kundërzim, është rritje sipër, atëre edhe dënimi duhet me u murrit, atëre ka mundësi në tarmën se aplikojnë për shembull këtë ligj, ndoshta është ligji i vetëm, sikur dilli për tokën që e ndal vjedhjen. Për shembull, ndoshta, nuk po kam ndoshta, për çfarë Islami këtyne sekulare më bashkëhori i thotë çore, këto janë alternativë, nëse dënimi është i vetë. Jo, nuk bën kundërshti se ti nëse s'dën këtë ligj, kurkush nuk shtim me zor. Edhe nëse shumica jemi muslimana, i obligum ti sistemi më i mirë i jetës është me jetu në shariat. Unë kam drejt me dhoni mendim, edhe nëse bëhem shumica dhon këtë mendim, pse unë nuk mendoj as sekularizmi nuk e ndalon, nëse për shembull vim në Kosovë këtu sekularizmi kosovar, vim në mendim tarë me shtinë ligj, për ligjet që i thot Islami. Po, dakord, sekularizmi nuk përjashton ligje. Këto ligje janë mira për njerëzimin që i drejton një në formë barabart. Për çata? Nuk ka rëndësi ligjet kanë mësi me ndryshuar pe kodet Hammurabit, mujnë me ordh pe krishterimit. Drejtës romake. Po, me rëndësi është që çyshi trajton Islami njerëzit, se nëse thuti nuk bje kundërshti, atëherë nuk bje kundërshti me njerëzit që i trajton mënyrë të barabart, pa morë parasysh bindjes fetore, pa morë parasysh rocës që e kanë, pa morë parasysh preferences seksuale që e kanë ata. Te homoseksualet, nëse nuk bje kundërshti me sekularizmin, atëherë qysh e trajton islami homoseksualet? Me ardhë të homoseksualet... Se në botën sekulore i trajton barabart edhe homoseksualet pajtove s'pajtove. Që kjo është sekularizmi? Pajtove nuk pajtove me tjetrin. Se koni bindje tjetër politike, fetore, duhet me respektu, ja garanton kushtetuta me posa preferencë tjetër seksuale. Po tash na si musliman, për shembull, kur jemi te kushtetuta dhe vendosja e ligjeve në shtet, unë mendoj që disa njerëz të shtyn pej epsheve, i lanë burrat, i lanë gratë dhe shkojnë mas burrave. Këta janë popull i shfrenum, ignorant që ka kalu çdo kufi, çështë të thotë Islami. Shko popull homoseksual, hoç. Jo, njerëz. Ani, s'ka popull homoseksual? Jo, s'ka, po me popull kam për qëllim individ. Apo thujen shfrenum? Shfrenum, ja. Unë mendoj që këta edhe vetë homoseksualat, shumica për tyne e kuptojnë që kjo një punë e keqe. Nuk është e mirë. Unë e kam qëtë menim.
edhe ata vetë. Nëse i pyet. Unë kam mendimin bazë asaj që kam lexuar prej vetë deklarata disa prej homoseksualëve, vetë ata e dinë që nuk është diçka në rregull. Vetë e dinë që s'është diçka mirë me ta. Përfiksona disa homoseksualë janë pak më ekstremista, inshallah nuk na vjen ndaj ditë që e morin shtetin urë ata dhe këta që janë homoseksualë me i prezant për shtetit. Unë mendoj që homoseksualizmi e shkatron shoqërinë. Pse? Nëse veti pse? Mendimi jam. Edhe duhet më ndalu me leqë, që është ndalu me disa ligje tjera. Homoseksualizmi. Si mas Kantit, Immanuel Kant, filozofi matë njohër, Gjerman, Aristoteli i kohës tonë. Thatë vyrtyti për me qenë vyrtyt i mirë. Edhe duhet me konë konfort parimit të universalitetit. Qa të thotë parimi universalitetit i Kantit? Thotë një veprim që tjetë i lijushëm duhet me konë me pasë mundësim me u zbatu të krejt njerëzit. Po dalim të homoseksualizmi. Nëse e marim këtë homoseksualizmi si të mirë qenë, si një moral që bënë me uralizu në shoshnia, pe marim, pe vëzom, pe aplikojmë homoseksualizmi të krejt njerëzit e botës. Nëse mërëna një generate, krejt njerëzit e botës, bon homoseksuala, burat me bura, grat me gra, që ka me më thonë kja? Ku ka me në qua? Ku shë ka thonë? Po, thjeshtë kanë ti pëthët, për me kanë një moral, duhet me kanë parimi universalitetit. Parimi universalitetit që ka thotë? Po, së mund më apliku të ke parimi universalitetit. Për me kanë një moral, që? Shka se njerëzit janë ndryshëm, kanë bindjet ndryshme politike, kanë bindjet ndryshme preferenca seksuale, edhe ti, a ditë se abit, në për shambull, se tashti, unë e di se islami për shambull, islami tashtë bjen në desh me sekularizmin, për shkak se si trajton ata mirë barabar të i trajton si të smur. Nuk për thamë, jo, nuk i trajton si smut. Shfrenum, shka nuk për shfrenum. Në kamën si ata, kur kanë qenë fmi, kanë pa diqka skema homoseksuale ose prind të tyne, edhe tani i ka pjekë mësi qikin e tina, edhe është formu që shto individi ti. A kine dëshmi për ta veç që te formu si teori tonën? Po, ka, ata, unë poj, po a zonë si të mirë qenë që homoseksualit... Këta, vlasht në argument, du me përkrov me diska. Që homoseksualit nuk është smuje, po është dhe modë që ka personalitet, karakteri vetë insanit, njeri është. I lindun vetë? Jo, i lindun po i fur... Nuk lind homoseksualit... Njeri këtë lind tabularas, nuk lind me në ide, noj. Nuk po thamë, këtë lind, nuk lind me... Ose nëse... Po shkenca, shkenca... Nëse në dinë, unë nuk dija ka thonë, unë e di që disa kanë pretendu disa homoseksual që homoseksualizmi është me të lindun, unë nuk di shkenca që ka thotë këtu, nëse zbëllohet që është me të lindun, atëre... I gatshëm në rumene? Jo, nuk jam i gatshëm në rumene, po se islami realisht ta nuk i vëronë. Nuk ka kërkun në lezhë në Kur'an. Nëse shkenca nëse e zbëllon, që kur ka plot specie, kofsh që janë homoseksuale, egzistojnë me cindra lojet kofshve që ushtrojnë homoseksualitetin. Edhe na jemi pjesë e kofshve, specie, edhe ka njerëz që kanë preferenca seksuale moshull me moshull. Këta njerëz, për tyne, e kemi Tim Cook, është CEO i Apple, është njërën për njerëzën ma të zotë që i ka bota, ka kryeministra, ka ministra punëve tjashme, bota përëndimore i ka pranua, nuk e banë më këtë më abet. Tashti, ta japë edhe një arsye tjetër, përshkak se nuk ka shkencë që e kalzon qysh linë njeri, po nuk ka njeri që zgjedhë dhe mu konë homoseksual, që edhe mu, ose me taku që ti grupi, edhe mu diskriminu, se s'ko njeri që ka qef mu konë i diskriminu. Ho gjo në kom posë rast personal, një profesor i shtemën, që mene konë njëra profesor i shtemën matë afta që i kom posë në shtetit bashkumet Amerikës, edhe mas një ku e gjotë, në kom kuptu që ajo është lesbik, edhe unë s'ku mujt me kuptu që shkjo, nëzët herë ma e meqme se onë, nëzët herë ma morale se onë, nëzët herë njeri ma i mirë se one, edhe une me cilësu njeri keqë veç pëse ajo ka zgjedh me desht një gru, ka posë fmi, tre fmi të adoptum, që janë konë shumë të lumë të në të rritën me ta, e unë thashë njeri shumë i sukseshëm, po, e fmi të adoptum. Po po flasë që kërkom dolja me ekspozu me këtu sene, a kom kuptu që është keqë mi që që shfrenum, ko ministra, ko njëz, nuk kom mundësi me orme një deklarot, nëse ti delë kundra shkencës, ose botës shkencorës, ose mjekësit që thotë, janë këta njerës smutë, ose shfrenumë.
Po çi cilësove te? Po ne mënej që nese dënjoja, po e zonë, nese këtë dënjoja e mërë të atë pjetën një qështje. Po sport këtë dënjoja me asë nësën? Jo, ba jo këtë dënjoja, po ti po thunë disa për i të shtete përëndimur dhe në Amerika tje, është lejuar. Preferenca nuk janë uniform, preferenca mërësh me të posti një preferencë, po, po. Mi pëlqy dikujna ma shumë Latino-Amerikanët. Nëse dënjoja mërë të atë pjetën asë shqiptarë, nuk do më thonë... Po së mërësh me morë se ajo nuk është me të bome, nuk mërësh më bo. A mërësh më bo ti, homoseksualët, a mërësh më bo dykë është tyje? Qëre? Do më thonë nuk është me të bome... Kjo argumenti që përdorin shumica homoseksualëve, ata që promovojnë homoseksualizmin, argumenti tyre që e mbështetin është homoseksualizmi i kafshëve. Thonë përderi sa kam gjetë kafshë që bojnë këtë sjellje, atëherë natyra, instiktet e tona, domthonë çka, janë sikur të kafshë edhe na po bëm kafshë sikur ato. Unë mendoj që njëri i logjikshëm. Ai kafshë tipo teoria e mësimit tek kafshë intelektuale, kafshë logjikale. Jo kafshë që s'ka mend. Për shkak unë thash evolucioni bën dash me logjikën e shndosh. Pse? Se nëse na e praktikojnë shumica njerëzimit evolucionin, njerëzimi shkatrohet. Çdo kush që është pro shkatrimit të njerëzimit, unë përmendim temën është shkatrues. Dy kur përmendet te evlad, unë çudi është me këta evlad. Që është krim i madh për evlat. Evlati do me pas nanën edhe babën. Homoseksual, do mohoni ka dy baba ose dy nana. Kjo është krim, do mohoni. Qysh mundet mu rrit një fëmijë me dy baba krem, ose me dy nana? Veç të zgjidhën fjalë. Jo, jo. Edhe kjo nuk është fëmijë ty, ne po ti person. Po ti bajtu, s'po ti me bajtu. Unë s'po tham kur ta thosh krim o fjalë ron. Unë po të jap dëshmi që rritën me homoseksuale janë fëmijë shumë normal, as nuk bëhen, vetë fëmija nuk bëhen homoseksual. Mirë, përpëzëm si kur shkejtë. Nuk e zgjedhin atë preferencë seksuale, ko homoseksual që kanë fëmijë, fëmijët janë heteroseksual. Qyre, edhe nëse mirët argument që ka bojnë kafsht, ati që ka bojnë kafsht, o dimat, kafsht bojnë edhe orgji, kafsht bojnë martohen vla me vla. Nëse kafsht e lejojnë që ta atër nasi kafsht, jo. A du me leju më martu dhe motra me vladën. Kërës përdurët si argument me u bo na kafsht, për shkak se tipe banalizën argumentit. Kjo thot po, që preferensat nëse... seksuale, jo. Si të kafsht, si të na dalojnë, nuk janë krejt njëjtë. Tipe përdurët si argument nëse këtë bo me homoseksual përfundon dë njoja. Nuk bohën krejt, se smujnë. Homoseksualizmi ka egzistu pesi që egzistu njeri. Pesë që kanë egzistu kofsht, që aty është argumenti. Ju ajë që pëthute, ti pisë cilësën ata si të shfrenum, pas një bozë shkencore, veç për shkak se shkujnë kundës bingës tonë e fetore. Kuna i moralit edhe kuna i logikës shnush, kasë. Une thash një definicion të moralit, nëse aplikojmë këtë moral të njerëzimi mrena një gjenerat e shkatruar. Dy logjika shnush nuk e pranan, Zoti ka kriju moshkullin për femnën edhe femnën për moshkullin edhe mushumue edhe evolucioni me vazhdu. Për ndryshe, nëse homoseksualizmi është kundër evolucionit. Në momentin që na bëm homoseksual nuk evoluojmë. Edhe fara jote përfundon me çikaç. Jo. Nëse tash shumë. Hoj, vetëm një pyetje. Nëse shkenca nesër e determinon një gjen njerëzve që nëse e zbulon, çka na si fetar, çka një mas pari në Kur'an, nuk shkon që duhet me myte homoseksuali. Lutna. Cili është dënimi për homoseksualin? Dënimi i tij është japën këshilla mjekësore. Nëse nuk pendohet edhe dele promovon hapun, edhe thret në ta, futët në burg. A mu mytë jo, kurse si, nuk ka... E nëse shkenca del njësë dhe thotë se janë të lindur në vetë, edhe du një respektur... Nëse del e thotë qëtohën, dhe tash nuk e ka thonë dhe nuk e ka dëshmu prej razi, atëherë na e këshyrim sikur një patologi smuje, mjekësore dhe mënua me kuru në rrethonat që kemi mundësi, që mos më lënë më shumë për ndryshe. Feja nuk kuron, të edhe që feja nuk është shkencë, është mjekësi me kuru kërkan. Feja, ju... Asë mërët me folë për mjekësi, a foti marët që ju du mu drejtu të autoritetet. Në këtë rast, feta, hoxha mundet me këshilu ata. Unë kom pas gjemat që më kanë shkru në internet, jam homoseksual hoxha, a kina këshilë për mundi, kom këshilu shpirtnisht që kjo rrugë nuk qënë shkatrimin e farës tana, a ki qefë që fara jote mu shkatrua, me mbjetu në tokë, edhe ma mirë është mu martu me edhe provoje, kemi arrit, mëndaj që këto kanarë si pasuje epsheve, që shëthuru në që ti i ki bot gjatë historisë tane, ose kur ke qenë fëmi, ki nevoj mu shku, mu këshilu edhe të psikologu edhe të doktori, ka që unë ju mundua me jasput edhe me këshila, qashtu që këshila e gjithë të njeri. Po këtu këshilla hoqë kanë ardhë pa një bozë shkencore, që këllonë këtu janë epshe shfenume pa e ditë që janë, se s'kjes një bozë shkencore. Unë i këmë pranë atina, jo... Vëqe menën ti përshkak bindis fetore tonë, bindis fetore në bandë rritë. Nuk e pranën, është këndër i natyres
njerit qenit njeri, se njeri moshli e femnën, thash Zoti kur i ka kriju për diçka, për një arsye të caktuar, me ti po kthesh kundra ligjit Zotit. Ati ligji Zotit është si kur jeda ujë që por ecë kneti, po kthesh kontra. Po, e nëse ligji Zotit, si pas te i ka kriju, edhe njësë të dëshmën shkenca se ti i kriju në atë formë që më konë atraktiv ndaj meshkëve ju grove, atëherë Po ligji Zotit nuk bjen dash me vetveten e vet. Pasti përderisa shumica nuk janë çështu, atëherë ajo përjashtimi nuk përjashtimi është i përjashtuar. Nëse shumica njerëz janë çshnosh, na duhet me definuar çka është normale edhe çka është abnormale. Nëse shumica njerëz janë normal çshtu, atëherë kjo çka bëhet këtë tjetër është nuk është bash normale edhe çon deri te Por me cilësu abnormale duhet me pozni dëshmi me thonë që ky njeri smut, ti pretendon se ai është papozë. Dëshmia jam dëshmia logjike. Çka shkon kundër bindjes fetore tona. Dëshmia morale. Dëshmi shkencore nuk kam dëshmi morale që vjen si rrjedhje e dëshmisë logjike. Okej. Edhe i njëjti rast është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një arsye e madhe pse njerëzit e braktisin krishterimin atje. Ikin për shkak se kanë shokë, shoqë tyne, që rriten bashkë me ta, shkojnë shkollë me ta, edhe ata janë homoseksual, por kanë një raport shumë të ofert. Edhe kur shkon te prifti ose te hoxha, tash i flet kundër, e thot janë njerëz të këshi, janë kështu, janë njerëz të smut. Edhe ti smurësh, po veç për ta shpjegoj rosti konkret, është për fakt se njerëzit e praktisin fe. Se kur shkon hoxha, ose prift, i thot, këta njerëz të presht nuk banë me nejnë me ta, ti smurësh mi tregu të gjollit jo, tem, cili njerëz është i mirë i keq, kur aje ko shu që shok, dhe sa hoxha cilëson pa e një fisa ta. Unë prapë po kthejnë, anë ashtë tam ke shkuptu, nuk du të me gjyku njerëzit ishtë për një veprim ty në ajen të mirat këshi, këta gjykime një bënë vetë Zoti, për që ta une, fjala fundit ndidhe me këtë temë, në këtë emision, une menoj që nëse një homoseksual vjen edhe ka qëtë të metë, une se mislimon edhe une e pranoj. Ti e cilëson si të metë, me qëte? Une e pranoj ato në shëshnin mislimon, mirë po me disa kushte, edhe e ka dhe që kjo është haram, feja e konsideran që është haram, mundohu me përmisu me zhvillu personalitetin tënë qysh janë kejtë dynjaja, edhe Robi Zotit prapa, edhe aje është Robi Zotit, edhe aje prapa është në mëshirë në Zotit, nëse do në dënë Zotit, mundet me falë, edhe aje ka hisë edhe në Islam, ka hisë në Islam, sepse nëse ka mundësia e me konë shumë njeri mirë, që përthun ti, ka mundësia e me konë njeri drejt, respektus, Mundesh me konë homoseksual musliman, sepse islami ka, bazat islamit nuk është a me konë homoseksual a me konë. Baza islamit a me besu Zotin, me dash të vërtetën, me pasu të vërtetën e me bo pun të mira. Nëse mërëna që një punët mira, kini pun të keqe, islami prapë pranën, nuk ka njeri pa gabime, nuk ka njeri pa gjënoa. Shemëllë kësa e si kur shemëllë një njeri që është musliman po pinë raki, për shemëllë. Ose është musliman po nuk i dëgjën prind. Homoseksualizmi është një pjesë harame që Kurani i ka cekë, edhe i ka cekë që shkaku kryesor që popujt domthonë kanë shkatruar për shkak se homoseksualizmi ka marr malin, edhe homoseksualet janë kanë ata që i kanë përzant besimtar pe shtetit tyne. Për shkak të thash në fillim tutna se homoseksualet janë mite fetore. Jo, mite fetore ka edhe dhona historike që ka ekzistuar popujt homoseksual. Popujt homoseksual. Që ka shkatruar Zoti në këtë qytet. Ka dhona historike që i dëshmojnë këto gjëra. A të shkam me dëshmojë që ki poza faktike? Qytete, në ndheqë, ashtu që fletë Kurani, që Sodoma edhe ato jenë kumpa dhe misione që i ka, që i nëzbulu këto vene, që ashtu që përmenin edhe në Bibë edhe në Kurani. Që ka pos popë i homoseksual. Ka pos shëshni që i homoseksualizme ka në rriti asipë. Këtu s'popajtojnë përshak se janë dëshmi ato, janë veç që thonat shkrume që ka shkatru Zoti qytete tona përshak se njëzit janë konë kam posat preferenës seksuale. Këmë thashë, une nuk jam të ashtirë me full për qëtë temë, mirë po me sa ditë ka... Veqit islami se trajtanë në mirë barabartë një njëri... Që Sodoma dhe venit tjetër së më kujtohet për momentin, kanë egzistua dhe ka dhona historike që këtu shtete kanë egzistua dhe Kurani dhe Biblia dy ati përmenit. Hoxë, a na e këna kalu minutazhën shumë ati, edhe ko shumë tema tjera që këna posë qef mi bullu, së në këna bullu, më nëjë që këna posë rastet tjera. Me kash përfundon? Me kash përfundon për sonët e se kemi në bin një orë e gotë 10 minuta që këna bo, a unë të falendoroj shumë për kuën që ke gjithë, më konë pjesë e emisionit tonë dhe mi debatu këtu sena përshak se unë kuptoj që dhëtë më konë pjesë e debatit pa u linë që nga askësh. Edhe nga Biku, edhe nga pjesë tjetër qytetarëve, që me mujtë me posë një debat konstruktiv. Falimderit për kuën tonë. Falimderit për ftesën. E shpresoj se edhe këna me posë halokë si debote, se mënoj që i duhet kësë shëshnije. Ju falimderit edhe njëherë, për zemërshtisht për ftesën e dytë,
Zoti i dhoshta natë mirat. Dilon, faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për sonte nga unë, Dimal Bosha dhe stofit televizionit Rokum, natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Hip Petrol. Eja në Hip Petrol dhe fito. Bleni derivatën në cilën don nga pikat e Hip Petrol në Kosovë në vlerë prej 30 euro e më shumë. Super duratat që do të shpërndohen çdo muaj. Samsung TV, iPhone X, tablet Samsung Galaxy, iPhone 8, weekend për 2 persona në Hotel Emerald, VIP voucher 50 dhe 100 euro, e premia kryesore BMW X1. Hip Petrol, energjia ime.